nuk pikëqyr që na kemi fobia, s'kemi asgjë tjetër, edhe ka qenë dhurat, po kjo dhurat u premtu më basë për fundimit shkollës. Dhe më thënë një fatë skandal me sukses, shkollës, apo jo? Kanë arritë dhe suksese, shumë mirë me mësime, janë shumë mirë me mësime, janë klasën e dytë, edhe dëshirë aty në dhuratat, aty e të rudeshtë. Shpari një adalë mami me meqenin në shpe, edhe pse ka fobi. A jem su me ta, jo? Jo, ma erë të humcek, thash shumë ma mirë, ta kësha pas ma herë, se s'po bëj kur gjëmë. Kër po është në përdojmë për ri, së në shumë kom fobi, shola mësona, po besi që kam mësu. Kemë mësu, taksira, dashkës, dashkë, nduke. Po gjithse si prinderit këshu janë njëre kundërshten me forës, pra një në një kafshë shtëpjake, pas taj bën më te për të dashur se dhe fëmijet, ose atë që e kanë kërkuar, apo jo? Po, në Roni dhe në Riku, gjithmoni kanë kërkesat, nga këto ekstremet, apo? Ekstreme, se vitin e kalume kemi pas një dhurat tjetër. Këta janë mas shumë ti ka adrenalina, nuk janë ka sportet e adrenalines janë. Vitin e kalume kam pas motorat dhe ka të rota. Ato i kemi pas si dhurata ma e mire tyre. Ma e mire tyre. E si vjatë cilën dhurat, se në gjona tjera tash kjo koha, kjo vitë këto. Edhe pikan krejt dëshirat. Edhe përkuruar punën të marsa. Nuk mund t'i ikshë. Po mendimin edhe babi tynëv, se sa për... Sa për t'juve, jo. Ishte me qenë ma largë. Keni pas dëshirë, mati me pas një qenë? Tregom një pak. Po. A ju keni lutë shumë prenderve? Po. Që shenë ndia ditë kër ja kam pru për ditë lindje? Shumë. Ja shumë smende që juve jeni ka që qeta, apo jo? Rana për shpi, lëvizni e bërtisni e folni më tepër. Shqo që edhe këtu rinisin shpituj, oke? Pse dëshironi t'ju shumë t'a kishin një qenë aty në shpi? Pse... Këm qenë me lume to... Me... Me ushtru besoj, apo ja? Me ushtru be... Shpëshojmë ta shpiktyn e videove dhe fotove që pëshojmë, edhe fleni me Marsën. Ta shë jeni të bashkëtu të aman me to. Në Ronin e kërkoj ke Marsa me plejtë, se për kushtoj shumë dashni, këta janë të vajgjel edhe e din me vafruat dashnin që e kanë. Edhe në Ronin kur asë gjumi nuk i merke pa e po që flenë, për këtë që anë është të isha nuk ka orarë gjumi, ti e keni orarë në gjumi, ti nuk e ka. Po në Ronin ma shumë, në Riku në kena stabe, në Riku kur të flenë, flenë. Po, përshovim që po e përgdele dhe po knaqit, a u sheni qenin ju, a e doni shumë? Shumë. Kush kujdeset më tej për prit të dyve? Të dy. Të dy, a? A mu me mbajtë edhe une pak Marsën? Hajde. Po e pram dhe. Se unë i du qenë shumë. Pak po jam marrën, e mande i jau këthej. Ta mirë. Edhe veshjet ja paski bo. E paski për shumë special, o zotë si dri dhe gjina. Marsa, ta është më tregoni pak si shkoni i shkollë juve, se mamë me ta që keni qënë me mirë me mësimet edhe për atua ka ble dhuratën, apo ja? Qëfar ju pëlqenë më te për të shkolla? Cila lëndë ju pëlqenë? Mu pëlqenë gjua Shqipe. Gjua Shqipe. Matematika. Matematika. Kontrasti maksimum, do me thënë. Për ndim njën e tjetëri, si binjak. Edhe kombinohen këtë farë aspekti, si ka gjua, si ka matematika, kombinohen. Po, sidomos matematika pasaj që ka nevoj për më te për ndima, për jo? Tek matematika, punon babi ty në më shumë, edhe gjyshja, punon shumë e ta. Dhe matematika në Roni, kër kam teste, kjo fillon, kër e dhe një punë, edhe kjo fillon gjithë më një pare, edhe ka jërë në bënde gabime, po para dy dite ka marë një sukses të premë tënë, e ka pas një sukses të matematikës shumë. Duke që i e knaqër apo jo me punën e tyre, të dyve qoftë në... Nuk mund dhe mindo asë njëherë, nuk i ndoj. Asë të veshja, asë të flokët, asë të kapela, gjithë mon i kom njëjtë. Pa tjetër. Jo më kotë janë edhe binjash, për opa, shëndet, shëndet, fjale vërtete, shikon. Tash, juve e ndimoni njëri tjetërin për shumë në ronë ti për matematikë vlajnë, që Shqipe? Në matematikë kënë ti mu njerë. Se kënë nuk të në riko me klopa e, të një ja ku morë fleturë me e bo. Edhe ja regulove. Pish fleturët i këna bo shumë, i këna bo
Njëjtë të në jakëm po, ja kena dërzumë. Nuk ka qenë pështirë me e po, a? A vjetë një regulone dhe mua këtë të tyrat me klavët? Edhe unë jam aty për matematikë zero, dhe me thonë. Por, me shokët qoqët, si kaloni aty në shkollë, apo knaqini? Në shkollë s'keni mujtë, s'mundeni me marë marësen, po shokëve aja u keni njoftu? Po, kur ta përfondojmë simjen, përshkojna me marë. Pashe dhe një arsye më shumë për me imbledhë shokët e klasës të shpia. Mami, besoj lumëtur në këtë rast. Unë e lumëtur gjithmonë, po me pjestare në rejtë familjes shumë e doshne, shumë një ambient tjetër në shtepe, po deri sa të adaptona. Ju keni fobi, po bashorti për më duke që aje është janë prezentër e Marsës, da? Gjithë sëse, a i kushton ku ma shumë. Se për Marsës sa mirë është që edhe unë nuk është se i kam fort që e fqenët, me gjithë respektin dhe më thënë, por Marsa është shumë këshu e lezeqme, edhe vetë vina e dëshira për me mbajte, për më kujdes. Apo jo, Marsa? Hajde këtu. Sa mirë po. Marsa është e ndë shumë e vogël, a? Po, dy mujë. Kujdesi për to, për ju vjenë fështirë, gjatë saj kua? Ta shti po, se në diri sa të adaptohet ma ambientin ku qëndran, se ditën e pare ka pas pak fështirë, se dhe ka pas ju fështirë për në ekstremë, se kanë qenë shumë fëmin të fëtumë ditë lindja, emocionet e këtynë, prezenca saj edhe në audok që u lotë ditën e pare, po ta shka fillu, është një vetë i fështirë diri sa adaptohet për këshillat, urdërat që jepu na. Pa tjetër. Djem, juve, a lutët që mamin, babin, për këtë dhurat? Sa gjatë e keni lutë, të regon? Ja, mami, lutë, se kje kërës më blim, po... Si qëtë të regon, ta mami kërës më blim, po të babi. Mami, në nështë të regjë. Babi në më blim, se... Dhe me thonë babi, në? Ti e paske favorit, babi. Edhe kështu, ju besoj, ju të dy ju duan njësoj, se jeni binjak, po ju keni ato preferenca të ja, me të cëni keni më mirë më abetet, mamin apo babin? Ma shumë më babin, se... Babin, a? Dhe du mamin. Djali mamin. Ani mirë, pas këni nda, ju jeni dy, këta janë dy, njoni me tjetërin. Për që si, kërkesat, jëmë shumë aktive në Facebook, disa grupe, rëndërve që. Edhe gjithmoni i postoj postimet, binjakët problematik. Edhe asë një nuk mundë një... Këtu pëmë që ditën se shumë qetë. Po pikërishë edhe unë po habitëm, edhe unë po habitëm. Edhe gjithmoni postimet kur i postojnë në për grupe, gjithmoni është titulli binjakët problematik, edhe gjithmoni i postoj ato video që janë të ipë njëni mi tjetërin, të ipë nalë, të kësi poshtë, në përshi... Edhe në gjithmonë ato video, qëka është jeta reale jona, qëka bojmë na gjatë ditës, edhe kërkesa aty në ishte një orë, edhe i patëm dhe denime dhe s'kemi fona gjatë ditë, edhe më këshin shkru një letër, edhe më këshin vjerë në domë gjumet, në kur ta api dherën me pa në letërën. Me pa letërën aty. Kërkesat e ty në gjithmonë janë në letër, në shkrem. Në letër, qëfar i kërkoni ju prindrëve mamit në këtë rasë, sepse mami e ka më kështu apo jo, i do më zyrtarën duke të sindet. Ta është pas qenit, cila është dëshira ju? Shfridzoni momentin se mami... Shfridzoni momentin. Kërgjë. Për momentin jeni të knaqën, a? Edhe pak ditë, mami. Na linë dëshirë. Unë e po thëmë shfridzoni momentin se mami së në thotë jo, është në kran para njërës me në shohëjmë. Shfridzoni momentin për këtë gjë. Po pëse këshu ju jeni problematik? Pëse një jeni si binjakët problematik? Pa kjo është gjë mirë, sepse ju knaqin një shion një jetën, po? Një ditë. Ajde. Unë në rrënë në kumë i fi dolar, të në rrënë në kumë i fi dolar, të në rrënë s'ka vëshme këtë dire në kaoqë, në kaoqë. Po së të që ratë. Edhe karonë drausa, të një në direkt në kaoqë i kumë rrënë. Fali që pëqesh, po. Ja, në të regova, se gjithë mund i bëj pozitimet shirët e tyre, se më knaqin shumë, në ekstremë më knaqin, edhe
Nuk më lojnë përshtypje komente negative, se që ka thojnë, se gjithmonë edhe në kur i lojnë shi, në kur të bjerë shina, gjithmonë kemi qef me dojnë jashtë, mm-hmm, vesh, me shiu shiu. Veshjën e shiut edhe me dojnë nuj, kështu me shiu me shumë shiu. Mirë. Jo, për ata shumë që sështë gjë, sepse fëmijët shpesher këshilohen që t'jenë në bodhën e tyre, mos kënë kufizime apo jo, ta është normal ato dëvrite, si kjo puna fridolapi që dhe me thënë, po mësohen, nga gabimet mësohen, besa ja për jo. Nuk jam një nonë që të mu urzu, po e lo që të në, e di që më dhamë, mm-hmm, po fëmijë sërë t'ja bëjsh matë modhe, është... Akoma më te për e... Ma i ledhatun duket, edhe kështu kur t'ja bëjna, kur gjo, nalët, edhe edhe prapë vazhdojnë. Dhe një di qëfar keni qef t'luni më te për kur jeni me shëqrin, kur dini jashtë, përveç si dhe një nga të labët. Unë e lina shumë të me djolin e tejzës. Ju pëlqen në një sport? Po. Cilit pëlqen? Në bokse edhe futbol. Boksit pëlqen. Pas ke njësë më barti. A shkon këshu në kurs, a shkon në një kurs sporti, apo? Në kurs shkojna. Ti dhe bësh futbolist, apo bokser, cila? Bokser. Ke në një këshu bokser preferum që i shikon, apo? Ure kam të. Kush është ai? John Cena. A, John Cena. E di ti që John Cena është gjithandej, për shumë dhe shumë i padukshëm, e ndoshta mund tjetë edhe këtu. Ashtë të thonë për John Cena. Se edhe unë e kam djekë John Cena, një kosë, di si devjova rrugës, po. Po ti tjetëri qarë ke qef? Mu më pëlqen sport e futbolist edhe këngëtar. Edhe këngëtar. Ai ke provu me këngu? Hajde. Pëlqen? Pra, ki qef këngëtar më bukur të rritesh, a? Edhe valë zëmë bukur. Mami, edhe e keni testu për këngë, djallin? Ki testu të vetë. Valëzimin edhe këndimin e kanë shumë qafë. Mm-hmm. Nuk i kemi, nuk shkon kjo si pas trashigimis, po. Se për trashigimi nuk jemi. Mm-hmm. Vetëm gjyshën e shpis që e kanë, është profesoreshe muzikës, po nuk është që ka këndu ose diçka, por në atë shkollën për asa vite kanë kry, ka qenë profesoreshe muzikës. E në Eroni Noriku bukur shumë edhe valzimin edhe këndimin. A ti lëshëm një këngë neve ju që të kërceni këtu, të kërceni edhe një bashkë. Edhe Marsën për ja u këthej tash, se do në me qenë me ju. Po, lira Marsën se do kërcejmë tash, nuk e di regjia nëse mundë me vendos një këngë. A, në qenë me Marsën, po përse tash e kam edhe valzojnë me ju. Pa ti, në rëna po kërce Marsën. Me qëfar po valzoni, me qëfar këngë? Qëfar këngë ju pëlqenë, që anë goni zakonishtë? Valës. Valës. Që valë populore, tradicionale, apo? Valën e rrugovës, shotën. Valën e rrugovës nuk mungon asnjëherë këtu. Si gjithmonë sa ta bëjnë gati regjia edhe ne jemi gati ta kërcim. Qofim kush kërcim më mirë ju apo unë? Mund ta bëjmë këtë sfidë. Hajde, po na bashkan gjitet e pranvera, po. Hajde një këtu. Po qëshjo, arde. Hajde, qofim kush kërcim më mirë. Vini ndasmën tim apo jo? Se ju kërcej keni më mirë, ma ka lutën duke të sfiden. E për futbol e bëjmë dhe njëherë tjetër sfiden, okej? Okay? Qofim aty pas taj kush është në më i miri.
Besoj që normalisht kur i shef fëmijët kështu që janë shumë aktiv, që janë me plot dëshira, me të mirë me mësime, je e kënaqur apo jo si prind? Gjithmonë, shumë jam e kënaqur për çdo gjë se çka e bojnë Uriku e Nerone. Si problemet, si sukseset, unë jam gjithmonë e kënaqur. Gjithmonë e kënaqur. Gjithmonë i kumësu në atë mënyrën që mësë mu bëhet varën për dikuj, gjithmonë të pambarën. E keni, jeni bashkë, s'keni nevojë për shumë shokë, keni ju dy. Mas pari këta të bëhet më lidhë bashkë, pasta i një shokë të shumë. Pasta i apin i tjerët. Ju të dy besoj e doni njëri tjetërin, apo jo? Edhe pse jeni binjak, në njërë ka binjak që nuk shkon mirë me njëri tjetërin, po ju shkoni mirë, apo jo? Shumë mirë shkojnë. Neroni kujdeset shumë për Nerikun, se Neriku na flen pak ma erët se Neroni, se Neroni ka qef deri sa ta shef që flejt Neriku nuk flen. E gjithmonë kujdeset për Nerikun. Imagino si do jetë e ardhme e këtyre të mbrojt njëri tjetërin, dhe më thonë. Qëfar ka Marsa? Ka në një halë? Marsa, kërcejme edhe me ty, s'është problem. Mos të mbetet hatri. A ka në diqka Marsa, se ju e dini gjuën e Marsës? Tash ende janë të mësume me prezencën e saj. Apo delni me shetit me Marsën, që shë keni këtë rutinën e ditës, zakonisht? Që është kina do njëherë, po nuk e të këtë të fëkëve gjindurë me Marsën. Ashtë ende e vogël. Apo, më pas ka zënë halli me që u dash ka me mbajtë veçë ndorë. Mirë, une për...